më si jo. Jo, humbi. Humbi. U zgjodh një më i zgjuar, me i lexuar, me fakultete, ka qenë ministër. Po, dhe i bën prap pyetjen 100 milion shëtora. Po ta bëj edhe unë ty, për afërsisht të njëtën pyetje. Ma thuaj. Kush është më i rëndë? Një kilogram lesh, apo një kilogram hekur? Një kilogram... Lesh, leshi është më... Bravo, bravo, Dori! Leshi edhe e dipse? Se? Sepse zë më shumë vënd, zë më shumë, e mere, në gjesh, dhe varë qa leshi është? Dori, ti e kok lesh. Falim dirë. E dhe gjojnë pak, pyetjen. Është më rënd një ton ari, apo një ton hekur? Një ton ari, normalisht. Këthe edhe një shiri dina fillimi? Është më rënd një ton ari, apo një ton hekur? Një ton ari, normalisht. Një ton ari, normalisht. Pasi ti i duhe këtë toke! Pje mune, mune për kryeministër atë mërë sotë! Asaj, zgjuar që është mërë! Përshëndesim popullin e Gostivarit!